Posta shqiptare mbushi 150 vjet që nga krijimi i saj. Në majtë të 1913, pak muaj pas pavarësisë së vendit, u emetua edhe pulla postare e parë shqiptare që shënoi edhe krijimin e postës. 105 vjet më pas, në një kohë tërësisht digjitale, posta ka paraqitur edhe strategjinë e re të zhvillimit në 4 vite të ardhshëm, ku synon një përmirësim të ndjeshëm të shërbimit të saj. Një pjesë e kësaj strategjie është edhe shërbimi me një flotë të re automjetesh dhe biçikletash, për të cilat ka shprehur interesim edhe Bashkia e Tiranës. 99% e njerëzve shtetin në fakt e takojnë tek posta. Shtetin e takojnë tek kopshti, ke çerdhja e fëmijës vet. Edhe për gjitha këto arsye keni dhe barrën që t'jeni simbol i shtetit ton. Vjen mirë gjithashtu që keni anoncuar disa inovacione të reja. Edhe shpresoj shumë që përveç bicikletave, që është një ambicie dhe Bashkisë Tiranës, shpresoj shumë që dhe flota juaj e re makinave do të ketë makina elektrike. Edhe do të jeni në avangard të inovacionit bashkë me bashkinë për të krijuar realisht një Tiranë Europiane, ashtu siç do të donim. Posta Shqiptare ja ka dedikuar pullën e re postare për këtë vit Skënderbeut.